Radio 1 sjell për ju Historinë në Vargje nga Hafiz Ali Korça. Pas buhti Nasarit, ashme nanjë të Savjet mbretëruan. Fort u përpoq Uzeiri, në dorë gjersa i shtiri. Por shumë kohës ka shkuar, me djallë janë bashkuar. E ndryshuan krejt të uratnë, nisnë të ligat që patnë. E murnë se lefqi janët, sirin nga të gjitha anët. Ranë ndërthojnë të esotirit, që ish nga Ptole me Misirit. 100,000 ropër mori të arë në Misiri qëpori. Filadelfi, që ish i biri, disa të ditur i thiri. Te urat në greqisht e shkruan, e mori si e mbaruan, në librat e tete vuri, që i kish gatitur që kuri. Me Ptolemët luftë nisnë, se lefqi janët i grisnë. Rish e pushtuan sirinë gjithë qarqet në dorë i shtinë. Por, Antijos Epifani, që ishmi likë se mervani, gjithë të uratët i përmblodhi slas një në zjarë i hodhi. Ju patë ngrehur Jupiterin t'i falen t'i bëjnë nderin. Del me tita nga lavintë, u bëmbret të mbi jahudinjt. Hashmenaj ishte i ati një fuqit madhe pati. Brez pas brezi fronë mbajti, 120 vjetë vajti. Pastaj Herodosi doli, Izraelinjt i fështoli, rënjët mbretërisi qiti, nga Hashmenajnët e ngriti. Vojt në prej Erhilavosit, që ish nga bejte Herodosit, i mundon të jahudinjt, si Arigjofi rinjt. Pastaj i shtiri dorën në Roma, të shti më keqi zuk Roma. La në vënd, pon si lëtosnë, i shuën, i handakosnë. Antipater Herodosi vrau jahudin sa i sosi. Në gjdo zgjedhë që u futnë, më keqë u vranë, u këputnë.